Zeqinja, Tirana City. Kejt ekranet ton, kejt butonat po. Edi Rama, lider suprem. Kur flet televizori thot amen, një rrugë hapet, tri mbyllen menjëher. Po prap del dikush thot vizionar o vajnder. Edi Rama, lider suprem. Selfie me botën e me problem. Një premtimi ikën jen, një tjetër vjen. Po populli si wifi, lidhet prap për sinjalin që s'vjen. Mbillën palma, ikin pensionet, rritën kulla ç'duken në boret. Dronë mbi qiell, kamera në tokë. Edhe gjyshja po pret update si Android stock. Flet për të ardhmen me të teka rezolucion, Po rruga te lagja ka ende verzum betal. Çdo javë inaugurim me muzikë e drita, si kur po hapet NASA, jo trotuarit e prita. Ministra hyn, ministra dalin, si lojtar të FIFA kur kartonat i marin. Konferenca shtypi si sezon Netflix, po fundi episodit s'vjen kur që DirecTV. Edi Rama, lider suprem. Kur flet televizori thot amen, një rrugë hapet, tri mbyllen menjëher. Po prap del dikush thot vizionar o vajnder. Edi Rama, lider suprem. Selfie me botën e me problem. Një premtim ikën jen, një tjetër vjen. Po populli si wifi, lidhet prap për sinjalin që s'vjen. Një render 3D, një ëndër e re, një projekt futuristik me një kafe në foto duket si Dubai në det. Po afrohesh pak dhe sheh gropën te pallati veç. Çdo kritik quhet ekspert, Facebook çdo debat maron me meme dhe laptopi fiku. Njeri thot mbret, tjetri thot perandor, ndërkohë taksisti po numëron lekët me kalkulator. Sheshi shkalqen si videoklip amerikan, po qiraja godet si Tyson në round final. Kejt sistemi duket si reality show, ku fituesi dihet para se të nis episodi, bro. Hands up për enderat, hands up për premtimet, hands up për fjalimet që zgjasin më shumë se serialet. Edi Rama, lider suprem. Një meme gjigande në sistem. Njëri qesh, tjetri zemërohet, po algoritmi i komenteve kur nuk ndalohet. Edi Rama, lider suprem. Krejt Shqipëria në live stream. Një dit kritik, një dit fans. Politika jon, si TikTok dance. Zeqinjo, nga Tirana deri në univers, ku premtimet kanë më shumë kilometra se autostradat njerëzimi. Ai projekti beta që s'del kur nga testimi.